Lelia Zaharia, aktoria më e re shqiptare, është protagonistja e filmit të regjisorit Mevlan Shanaj, Lule të kuqe, Lule të zeza, që u shfaq premier pak ditë më parë. 21 vjeçaria në këtë film interpreton për herë të parë në kinematografinë shqiptare, por çka është më e rëndësishme, ajo interpreton për krah nënës së saj, aktores e njohur Ylka Mujo, një ëndër që Elia e ka patur që fëmijë dhe që me sa duket tashmë ka kaluar me sukses. Ju interpretuat për krah Ylkës. Cila do të ishte impresioni juaj mbas përfundimit të këtij filmi? Jam jashtëzakonisht shumë e lumtur dhe shumë e kënaqur, sepse e kam shprehur në një intervistë edhe me vlani e ka lexuar. Dhe aty kam qenë 16 vjeç dhe thoja që ëndra ime është të luaj në një film me mamin. Edhe me vlani e ka lexuar atë intervistë dhe ma ka realizuar këtë dëshirë. Bashkëpunimi me mamin më ka bërë shumë mirë, ndoshta do ta kisha pasur pak më të vështirë nëse ajo nuk do ishte, sepse ishte partnerja ime kryesore në atë film dhe marrëdhënia ime me mamin është e krijuar. Është e krijuar që në shtëpi, që në rritje, që në gjithë fazën. Kështu që atje erdhi më organike. Do me thënë, duke patur mamin për balë, mendoj se edhe unë isha më mirë edhe gjithë shka, do me thënë, që u kryua midis nesh. Në përgjithësisht, skena intime, puthja, apo përqafime, apo diçka më tepër se sa e mësuar të shojmë në filmat shqiptar, ky film i kishte. Të vërteta? Okej, të vërteta. Sa e vështirë ishte për ty ta interpretoje këtë gjë, do me thënë? Leta themi troq, është apo nuk është e vështirë të interpretosh? Unë kur kam pranuar skenarin, kam rënd akord me të gjitha pikat e skenarit, sepse më ka pëlqyer aq shumë ai rol dhe ai film, sa mendoj se ishin të justifikuara. Nuk do ta kisha bërë për një film që për mendimin tim nuk do të ishte në atë nivel. E bëra sepse ishte diçka që ishte krejtësisht e justifikuar, që duhej në film. Ndoshta ka patur gazetare që kanë thënë ndoshta duhej akoma më shumë, ndoshta ka pas domethënë mendime që po ne asnjëherë nuk kemi menduar për më shumë. Qysh në fillim? Po, domethënë kanë qenë ato gjëra, unë ai sa kam bërë e kam konsideruar normale. Domethënë nuk kam kapërcyer mbi veten time dhe ai sa kam bërë jam munduar që të jem sa më natyrshme. Domethënë unë nga ana profesionale kam pyetur njerëzit si u putha në atë film, duke artificiale apo duke naturale, sepse për mua ky është qëllimi, jo u putha, nuk u putha, domethënë ajo skenë që është bërë kam dashur që të jetë realizuar dhe të ketë ardhur sa më organike.